Policia Gjermane ka vënë në pranga Valmir Kolën, 41 vjeç, i dyshuar për vrasjen e Briken Sanajt. Briken Sanaj u vra në 30 tetor të 2022-shit në zonën e Kodrës së Diellit në Tiranë. Në një lajmërim për mediat, policia e shtetit thotë se pas shkëmbimit të informacioneve me policinë gjermane dhe në kuadër të operacionit Versus, është vënë në pranga Valmir Kola i akuzuar për vrasje me paramendim. Valmir Kola është arrestuar në Gelsenkirchen dhe pritet që të ekstradohet në Shqipëri për të dalë para gjykatës dhe për të njohur me akuzat. Më herët për vrasjen e Briken Sanajt është arrestuar nga policia e Kosovës dhe 49-vjeçari Gjelosh Krasniqi nga Peja. Dy shtetasit nga Kosova, Gjelosh Krasniqi dhe Kenet Antoni, ishitën mjetin Valmir Kolës, të cili e përdori për vrasjen e Briken Sanajt dhe e dogjë në rrugën dytësore të autostradës Tiranë-Durrës. Teksa Kenet Antoni është ende në kërkim, Krasniqi është arrestuar në një shkurt të vitit 2023 në Pej. Shkaku i ngjarjes së rënd më 30 tetor të 2022-shit, ku Valmir Kola vrau me armë zjarri Briken Sanaj, dyshohet se është një konflikt i hershëm midis familjeve Kola dhe Sanaj. Para disa vitesh, vëllai i Briken Sanaj, Renato Sanaj, ka plagosur me armë zjarri në Lezhë, Gentian Kolën.